Përshëndetje. Ku jemi këtu me parashkimin e datës 17 mars të 2025. Një ditë e rëndësishme, një ditë ku gjërat do të diktojnë, do të ndikojnë në fusha të ndryshme në lidhje me ekonominë, në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me punën, kanë të bëjnë me karrierën dhe jo vetëm. Nëse jemi të sigurt për atë që do të bëjmë, duket se është një ditë, kjo ditë e sotme, ku disa situata, ngjarje të rastësishme në detyrim të caktuar, nuk është rastësi, por është mundësi. Takimi i diellit me lidhjen veriore, duket se ka të bëjnë shumë me çështjet dhe punët që neve kemi. Do të jemi të vëmendshëm në lidhje me një takim që mund të bëjmë, dhe kjo mund të jetë paradite, mund të jetë nga ora 9 deri në orën 12, sepse më pas ndikimet janë paksa të vështira në atë çka duam të bëjmë. Prandaj, sa më të kujdesshëm jemi, aq më mirë për ne. Dhe kjo është diçka pozitive, sepse na jep mundësi dhe rëndësi në lidhje me atë çka duam të bëjmë. Megjithse, fillimi i javës mbarësi dhe do jetë e mbarë se zban për dimi arsye, sepse duke pasur parasysh edhe kohën dhe momenti kur ndodhin fenomenet, është koha juaj dhe momenti më i duhuri për sa i përket zhvillimeve. Përfitojnë për këtë ditë të shenjës së Demit, të shenjës së Virgjëreshës, të shenjës së Bricapit. Pra, shenjat e tokës kanë një ndikim shumë të mirë në vazhdimsi. Por para se të fillojmë me parashkimin e kësaj dite, unë ju rikujtoj edhe një herë për gjithë juve të rishikues të nderuar, ku do ndodheni në Shqipëri apo në diasporë dhe në kërkim të parashkimit të detajuar. Atëherë duke klikuar në www.astrologu.al, faqja rosh shkon atje. Atje ndodhet sekretaria për t'ju ndihmuar mbi paketat që ofron. Duke zgjedhur paketën tuaj për çdo gjë, lidhje me familjen, lidhje me takimet, lidhje me vendimet, lidhje me udhëtimet, në lidhje me datën, ditën më të mirë të fejesës, martesës, një lidhje e thjesht të kthehet në lidhje serioze dhe të ketë vazhdimsi, kur është në bazë të planeteve dhe në bazë të dhënave, datëlindjeve, mund të zgjedhim një ditë shumë të rëndësishme, që është më rëndësishme për juve dhe për vazhdimsinë e jetës suaj. Dhe më pas, duke bler paketën, shkoni tek sekretaria atje, e plotësoni atë dritaren atje, gjithçka me numër përkatës të blerjes së paketës, dhe më pas mund të flasim bashkë nëpërmjet Viberit, WhatsAppit apo Skype-it. Për juve që doni që çdo video në kohën që jemi live dhe doni të dërgoni mesazh dhe jo vetëm kaq, por të merrni informacione çdo ditë për juve që na bëni subscribe, pikërisht tek butoni këtu, ja pra, e klikoni, nuk besoj se merr shumë kohë, butonin e zilës, të gjitha, dhe bëni share faqes dhe jeni gati për të dërguar mesazhin dhe për të marrë live përgjigje. Tani, pa humbur kohë, fillojmë me shenjat me radhë. Fillojmë me shenjën e parë, që është shenja e Dashit. Për sa i përket shenjës së Dashit, megjithëse Dashi ka një ndikim shumë të madh tani në këtë periudhë dhe vërtet është paksa në dilemë për sa i përket çështjeve të punës, sepse jo vetëm se kërkon, por ka një të drejtë të madhe, po kush ja di, sepse ka bërë shumë, por s'ka marrë asgjë. Vjen një moment i duhur, miqtë e mi, të shenjës së Dashit. Keni mundësinë dhe kohën, prandaj bini pas. Orët më të mira për këtë ditë të shenjës së Dashit kanë 11, 13, 17, nëse duan të komunikojnë, të bisedojnë. Dhe shikoni edhe vetë, jo pastaj të kujtoheni, pa të shikoj çfarë ora ka thënë Jorgo, sepse kjo është orë më e mirë, ja të bisedojmë dhe dilni atje ku dëshironi. Është momenti dhe koha. Në fushën e dashurisë, këtu kërkohet vëmendje. Lidhjet afatgjatë, po thotë Jorgo me pikë dhe me presje, me firmë dhe me vul, që ka të bëjnë me peshorët e 10 ditë të parë që është aja dhe zheja nuk e luan topi, është diçka shumë e madhe, por pse jo? Dhe me Bricap, që është diçka pozitive. Në anën tjetër, është një mundësi shumë e mirë për vazhdimsinë dhe udhëtimet. E keni mundësinë, sidomos lidhjet që kanë bëjnë me Gafore dhe me Bricap. Vijojmë tek shenja e radhës, që është shenja e Demit.
Çfarë ndodh me shenjën e Demit edhe ku Demi përfiton në lidhje me çështjet e punës, lidhje me karrierën dhe një vendim që mund të marrë tani tutje. Për ju të shenjës së Demit, në se kam shumë lajme të mira përsa përket kësaj dite, duke pasur parasysh mbas ditën nga ora 16, 17, 18 janë orë shumë të mira për të biseduar, për të marrë përgjigje dhe për të dhënë një verdikt tuajin, një mundësi tuajin për punën tuaj dhe ju e keni në rolin drejtuese. Në çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, me kohën, me momentet, me ndryshimet që do të keni, janë ndryshime pothuajse të papritura, por ka një të ardhme. Në një të ardhme të afërt është momenti më i mirë i mundshëm. Stabilizimi dhe konkretizimi i një lidhjeje që do e shikoni që keni të bëni shumë me punën dhe karrierën, dhe kjo është diçka shumë pozitive. Në anën shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me luan dhe ujor, do të thosha kanë ndikime të vështira, por janë afatgjat. Vijojnë tek shenja radhës janë binjakët. Për sa i përket binjakëve, meqenëse binjakët do t'ju duhen binjakëve të marrin një vendim sot. Javë të mbarë, ditë të mbarë binjakët dashur. Keni mundësinë që disa gjëra t'i hiqni nga vetja juaj që janë negativ, nuk ju ndihmon për atë që do të bëni, keni bërë shumë s'keni marrë asgjë, e tani erdhi koha dhe juve të jetoni, edhe juve të arrini të kudoni. Dhe momenti është tani dhe mundësit i keni në lidhje me çështjet që lidhen direkt me anën ekonomike financiare dhe një kontratë që është e mundur të ndodhi sot paradite. Orët më të mira për juve të shenjës së binjakëve është ora 7, 8 dhe 11, ku ka të bëjnë shumë me anën e ekonomike, financat, biznesin e kështu me radhë. Ka gjëra që janë shumë pozitive dhe jo negative. Lidhjet që kanë të bëjnë, lidhjet afatgjat janë me peshkët dhe gjyqit të parë me ndikim që do thotë shenja e ujit ku ju ndihmon jeshmase për të vazhduar më tej. Vijojmë tek shenja e radhës, që është shenja e gaforës. Mënyra se si juve përgatiteni në lidhje me këtë çështje, në lidhje me direkt me punën tuaj aktuale, por dhe një gjë tjetër që është pozicioni juaj në rolin drejtues, po them meqenëse është dita juaj, është dita e hënës, ku ka një ndikim shumë të madh në lidhje me punën tuaj aktuale, por edhe diçka shumë të madhe që mund të diktoj ose mund të ndikoheni tani e tutje, ku kjo gjëra që e ka të bëjnë, nuk është çështje se juve mund të keni diçka tjetër, për shembull, supozojmë që nuk realizohen çështjet e punës ose nuk realizohen disa gjëra që juve prisni për t'i realizuar, por unë them që është momenti tani dhe është pikërisht kjo periudhë ku do të keni mundësinë për të zgjidhur gjërat dhe të arrini atje ku juve dëshironi. Gjithashtu, bëni pakujdes me një takim që mund të keni, është mirë që ta bëni mbas orës 11, sepse është një orë mjaft e mirë për juve dhe është një orë që gjërat të realizohen fal zgjuarësisë dhe ato që juve prisni për të realizuar, prandaj bini pas, sepse është koha më e mirë e mundshme. Gjithmonë gaforet janë një hap para se çka ndodh, prandaj dhe ju them, sepse hëna në një shenjë miqësore që është tek peshorja ju ndihmon për ditën e sotme. Lidhjet afatgjat janë me peshore. Shkojmë tek shenja e radhës, janë luanët. Për sa përket luanëve, luanët duket se tentojnë të bëjnë shumë gjëra, por luani është mjaft indikuar tani në këtë periudhë për arsye të punës së tij dhe ndryshimin. Një javë të mbarë miqtë të shenjës së luanit ju uroj, por do bëni me kujdes sot paradite nga ora 9 deri në 11, sepse mund bëhen disa debate pune, por këto janë kalimtare, nuk do të thosha se mund të ngelen në letër, por gjithsesi juve mirë është të dëgjoni sot dhe ju të debatoni, të paktën deri në orën 1, 13. Mbas orës 13 mund bëni takime, bisedime, gjëra të rëndësishme që keni për të thënë, mund t'i thoni në atë orë, sepse është edhe koha e mirë, edhe momentet janë, edhe koha është më e qetë dhe njerëzit mund bisedoni mjaft mirë për gjëra të tilla. Edhe pse keni disa çështje të pazgjidhura, të t'i zgjidhni sepse është koha juaj, por gjithashtu dhe mënyra se si gjërat i perceptoni ka të bëjnë me çështjet e financave. Në çështjet shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me akrep është perfektja.
Shkojmë tek shenja e radhës që është Virgjeresha. Meqense Virgjeresha ka pasur një situatë jo të mirë ditët e kaluara, por duket se tani në këtë ditë të hënë, një javë të mbarë ju urojmë Virgjeresha dashura, dhe mundoni që 10 ditë që parë të paktën takimet që të bëjnë në orën 10-11, janë orë të mira. Nëse nuk e keni këtë mundësi, atëherë bëjeni 2 me 3, 14 me 15. Se janë disa orë të mira të ditës që juve mund keni mundësinë dhe mund ta zgjidhni problemin që keni, sepse do bëhet fjalë i objekt bisede për një pasuri të paluajtshme, do bëhet një çështje ligjore, pra gjitha këto mund t'i zgjidhni në anën tuaj, por dhe çështje bankare mund të shtyhet, është në favorin tuaj kjo. Në çështjet shpirtërore lidhje që kanë të bëjnë me binjak dhe me peshë është idealja. Shkojmë tek shenja e radhës, që është peshorja. Miqtë e mi të shenjës së peshores, ku hëna ndodhet në shenjën tuaj sot, që do të thotë që jeni me shumë fat në këtë drejtim ku gjërat do jenë shumë herë më mirë dhe më të ndikuara, sepse edhe pse keni pasur probleme, edhe pse gjërat nuk kanë qenë aty ku duhet, por ana pozitive, koha pozitive, mundësitë që ju jepen, është një periudhë shumë e mirë dhe tepër pozitive për gjërat që doni të bëni në anën tuaj. Meqense disa takime, disa vendime që mund të merrni, edhe pse janë vendime të vështira, por janë të arritshme për gjërat që juve doni të bëni të keni. Prandaj mos u shqetësoni sepse nuk ndodh diçka për tani për momentin. Por unë them që po ndodh, unë them që është më së rëndësishme, edhe kjo periudhë është periudha juaj ku gjërat do të jenë në anën tuaj. Një moment mjaft i mirë ky, edhe pse me vështirësi, edhe pse keni pasur çështje të pazgjidhura, por me ndikimin e hënës në shenjën tuaj bëni diçka sot, sepse është një periudhë shumë e mirë për juve të kësaj shenje. Në çështjet e dashurisë, lidhjet me binjak duken të mbara. Shkojmë tek shenja e radhës që janë akripët. Akripët dashur, keni pa kujdes në këtë periudhë, se edhe si periudhë, por ka diçka që nuk shkon tani për tani, me lidhje me punën, lidhje me disa bisedime që keni ose disa çështje të pazgjidhura, mundoni që t'jeni sa më korrekt për veten tuaj për të përfituar diçka të mirë në fushën e karrierës. Dhe biles një pasuri paluajtshme ka gjasa të zgjidhet sot në ora 11 deri në orën 1. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me ujor duken të mbara. Shkojmë tek shenja e radhës, që janë shigjetarët. Shqiptarët dashur, duket se kjo periudhë është një periudhë prove për juve në lidhje me çështjet e punës, në lidhje me anën ekonomike, por me sa duket do jeni shumë të fituar në çështjet që kanë të bëjnë me karrierën dhe jo vetëm. Në çështjet shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me gafore dhe me dash duken të mbara, edhe pse me dem keni mundësinë e zhvillimit dhe vazhdimësisë. Shkojmë tek shenja e radhës, që janë britqapët. Për sa përket britqapëve duket se në këtë ditë është ditë e lodhshme, por mos mu shqetësoni sepse keni ka çështje pune afatgjat ku do t'i zgjidhni çështje problematike. Orët më të mira për sa përket juve të shenjës së britqapëve duket se është 12 me 2 dhe 14, ku keni mundësinë tuaj, është ora juaj ku mund zgjidhni problemin tuaj. Në çështjet shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me dëm të vitit të parë dhe me virgjëresh, është idealja pak vëmendje me gafore. Shkojmë tek shenja e radhës, që është ujori. Për sa përket ujorëve, ujorët duket se në aparencë kanë mundësinë një javë të mbarë ujorët të dashuroj. 10 ditë që tret pa kujdes me çështje ligjore. Mirë është të shtyhet. Edhe pse mund të mërziten e juve për diçka, por është e juaja, është momenti më mirë i mundshëm për arsye të punës, për arsye të karrierës, për arsye të ndryshimeve dhe të marrjeve vendime të rëndësishme. Por orët më të mira në bisedime të kësaj natyre duket se e keni mundësinë, por mbas orës 9, 10, 11, që është një orë shumë e mirë, është ora perfekte e juaja dhe mund të zhvilloni disa takime në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me virgjëresh dhe me binjak duken të mbara. Vijojmë tek shenja e radhës, që janë peshqit. Për sa përket shenjës së peshqive, peshqit në veçanti kanë mënyrën dhe rrezikun e tyre, riskun, se mund ta themi,
ndikimi më pozitiv që ata kanë në këtë fillim javë të mbar ju uroj, është mëse e mundur takimin që do të bëni sot në ora 10 deri në orën 12 që është një kohë shumë e përshtatshme për punën, kurse për të dhënë një lajm ose një lidhje ta keni lidhje serioze, duket se po sot, por është në orën 16 me 18 mund bisedoni me të dashurën tuaj, ku është një kohë shumë e përshtatshme dhe mjaft pozitive. Ja ndikimet shumë të mira, lidhjet që kanë bënë janë me Virgjëresh dhe me Binjak, edhe pse një çështje që ka të bëjë me bankat mund ta zgjidhni, sepse shkoa juaj edhe është momenti më perfekt i qenë ndonjëherë. Këto ishin pra pak a shumë për sa përket pikërisht kësaj date, të datës 17 mars të 2025-s. Para se të ndajmë bashkë, më rrugët edhe njerë për gjithë juve të shikues të nderuar, ku do ndodheni në Shqipëria Mundjespor dhe jeni në kërkim të parashimin detajuar. Atëherë është pikërisht kjo faqja këtu, e klikoni faqja roz dhe atje mund zgjidhni një paketë, çdo lloj pakete që mund të kërkoni, ta shikoni atje, kush ju përshtatet, një diçka që nuk ju përshtatet, atëherë mund të flasit, mund shkoni tek sekretaria, të dërgoni një mesazh atje dhe më pas mund të flasim bashkë nëpërmjet Viberit, WhatsAppit apo Skype'it. Por juve që doni që në kohën që ne jemi live dhe kërkoni të dërgoni një mesazh, atëherë duke klikuar në ky butoni këtu, e klikoni dhe më pas jeni gati për të dërguar mesazhet dhe për të marrë live përgjigje. Nga unë Rupulla, më të mirë një uroj, mbarësi dhe javës sa më të lumtur ju uroj. Gjithë mirë.